Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Kësaj radhe kemi diçka shumë të veçantë për ju. Unë jam futur në dyqanet ku shiten make-upet më të lira dhe kam gjetur fondatinën më të lirë, rimelin më të lirë, korrektorin më të lirë, buzëkuqin më të lirë, në mënyrë që ta provoj dhe t'ju jap juve përshtypjet e mia të para. Ky është make-upi që unë krijova me këto produkte, të cilat i kam në këtë çantën këtu të gjitha. Në qoftë se jeni të interesuar të shikoni se çfarë ndodh, se cilat produkte mua më pëlqejnë dhe cilat nuk më pëlqejnë, cilat dy rekomandoja dhe cilat jo, atëherë më ndiqni. Produkti i parë që do të provoj është primeri. Kam zgjedhur këtë primer nga Kost. Nuk e dija që ekzistonte firma Kost derisa u futa në market dhe pash që ishin ashtu siç na duheshin, të lira. Një kutie thjeshtë e zezë primer për fytyrën dhe për sytë, thotë. Ne do ta provoj. Ka një teksturë si krem hidratues. Këtë produkt do ta aplikoj me këtë sfungjeri nga Lucasi, gjithashtu këtu në celular kam foton e faturave dhe do të shoh sa kushton çdo produkt. Ky produkt kushton 259 lekë, domethënë 2600 lekë të vjetra. Është shumë i lirë për një sfungjer të tillë, prandaj mezi po pres ta provoj. Nëse e gjej si hapet, do e provoj. Atëherë sa po e laga sfungjerin që tjetë gati, duket shumë e butë dhe duket në prekje njësoj si sfungjerit më të shtrejnët të këti loj. Do aplikoj primerin në gjithë fytyrën. Por para se të filloj, duke dëgjuar kritikat e shumë për ju që më kanë thënë që ti kap flokët para se të lyhem, unë e di, kështu që... Do vazhdoj edhe me fondatinën në të njëjtën mënyrë. Ky sfungjeri duket shumë i mirë. Të them të drejtën, fondatina duket shumë herë më mirë nga që kisha imaginuar. Kisha imaginuar sigur të vija laç në fytyrë, por është goxha e lehtë, ka një shkëlqim të lehtë. Gjithsesi, unë nuk e besoj shumë fondatinave shumë të lira, pasi mund të ketë përbërës të tjerë të cilët janë të dëmshëm për lëkurën. Në qoftë se mund të kurseni te produktet e tjera, te fondatina do ishte mirë që të mos kurseni, pasi është ajo që vendosni drejt për së drejti në lëkurën tuaj dhe mund të ketë impaktin më të fortë, si në rrudha dhe në akne. Për zonën poshtë syve dhe për highlightin e fytyrës, kam sjedhur këtë korrektorin Cover Me nga Bella Oggi. Ky kushtonte rreth 6000 lekë, diçka që vura re në kërkimin tim për make-upet e lira, ishte që korrektorët që kanë një sasi shumë të pakët se fondatina, kushtonin gjithmonë më shumë se fondatina. Në teksturë duket goxha kremoz dhe mbulues, tani do ta provojmë. Sa po e përhapa korrektorin në fytyrë, vendosa pak dhe si për syve në mënyrë që ta përdorim si bazë. Mbulimi më duket shumë i mirë, megjithëse është goxha kremoz dhe duhet vendosur patjetër pudër mbi të për ta fiksuar. Për pudër kam zgjedhur këtë pudrën nga Essence që tani është bërë pluhur. Nuk e di se çfarë i ka ndodhur rrugës nga dyqani deri këtu, por ja që kjo pudra kushton të 4300 lekë të vjetra dhe le të themi që për këtë çmim mund të gjejmë diçka shumë herë më të mirë me çfarë bash. Ta përdor këtë në zonën poshtë syve dhe për pjesën tjetër të fytyrës kam gjetur një pudër me ngjyrë. Zgjedha këtë pudrën nga Golden Rose, e cila kushton vetëm 3500 lekë të vjetra, po, që do të thënë është më pak se ajo që përdora dhe ka një paketim më të mirë. Wow. Okej, okay, pas ka dhe një sfungjer. Ndje fytyrën goxha mirë me këtë pudrën, besoj se e bëri punën e saj, e thau make-upin, tani ngelet vetëm të shohim se si do qëndroj gjatë ditës. Tani unë do të vendos bronzerin, ose më saktë do të vendosja bronzerin në një situatë normale. E vetëm e gjë për afër që gjej me bronzerin, në çdo dyqan që i ka krimet e lira, është kjo gjëja e madhe që i thuhet Terra. Ka një shkëlqim të çuditshëm, biles ka dhe disa që kanë edhe më shumë shkëlqim se kjo dhe unë nuk e kuptoj për cilën pjesë të fytyrës është. Nuk ka dhe zgjedhje ngjyrash, ke vetëm një ngjyrë. Si mund të bëjnë bronzer një lëkurë bardhë dhe një lëkurë shumë e errët me të njëjtën ngjyrë? A mund të më shpjegoj dikush për çfarë është ky produkt? Kushtonte rreth 8000 lekë të vjetra. Duket mirë.
Tani do të vazhdoj me highlighterin. Më pëlqeu shumë kjo paleta që gjeta te Rival de Loop dhe kushtonte rreth 5000 lekë të vjetra. Por sot do miksoj këto të dyja që të arrij një ngjyrë më neutrale, as shumë të ngrohtë as shumë roz. Të shohim sa pigment kanë në lëkurë dhe shpresoj që të kenë pigment sepse kam pritshmëri të larta nga kjo paletë. Është mirë. Ka shkëlqim. Ka një përbërje që ngjason pak me pluhurin e syve. Zakonisht highlighterat duhet të jenë më pak të pigmentuar, por grimca duhet të kenë shkëlqim, ndërsa tonat e syve duhet të jenë shumë të pigmentuara. Për blush kam zgjedhur këtë produktin nga kjo firma gjermane me emër të çuditshëm, RDL Young. Duhet një ngjyrë këndshme roz, nuk mendoj se ka shumë mënyra që një blush të shkojë gabim, kështu që le të shpresojmë që të shkojë mirë me këtë produkt. O, zot, sa shumë erë. Kam më shumë erë se sa ngjyrë. Po, ja që mund të shkoj gabim me një blush. Apo bën ngjyrë, apo... Mund të jetë parfum. Ndoshta e kam marrë gabim, ndoshta është parfum, ndoshta nuk është blush. Okej, është parfum. Të pak të vjen rritë mirë. Kanë kaluar rreth 2 ditë, dhe tani më në fund kam pak ngjyrë rozë në faqe. Për vetuat kam zgjedhur këtë lapsin nga Golden Rose. Më pëlqeu shumë sepse është hera e parë që shoh një laps të lirë që ka një majë shumë të hollë. Ky laps i kushtonte 6000 lekë të vjetra. Do t'i krij një herë vetuat me anën e krerit. E mira e këtij lapsi është që mund të vizatosh fije shumë të holla, të cilat duken si vetulla jote natyrale. Ngjyra po më përshtatet goxha mirë. Duket mirë deri tani. Lapsi vetullës mu duk goxha i mirë, kështu që tani do të vazhdoj me tonet e syve. Kam vendosur të përdor firmën Flormar. Zgjodha këtë paletën si fillim që kushton të rreth 7500 lekë dhe dy tone, pasi kjo paleta ishte me ngjyra kafe matë. Dhe tonet janë një izi që paleta nuk e kishte dhe një me shkëlqim ngjyrë gold që paleta prap nuk e kishte. Ka një shirit mbrojtës që duhet hequr, gjë që më pëlqen. Kam vënë që asnjë nga këto paletat nuk ka pasqyrë, kështu që duhet kesh gjithmonë një pasqyrë ekstra me vete, fatkeqësi. Por gjithsesi do të filloj duke aplikuar këtë ngjyrën e parë në të gjithë syrin dhe pastaj do të vazhdoj me këtë vetëm te kjo pjesa e kockës. Kjo duket mjaftueshëm e pigmentuar për ngjyrën që kishte, por tani do të provoj një ton pak më të errët. Këto janë shumë të shkrifta dhe në momentin që i vendos në sy u mbasin pak ngjyrën. Nuk e di nëse më kuptoni, por kam përshtypjen që dhe ngjyra e errët dhe ngjyra e pak më e hapur mund të duken njësoj, pasi këto të tre janë shumë të përafërta në ngjyrë. Dhe në momentin që vendosen në sy duke u përzier, mund të përfundojnë të duken në njëjtë ngjyrë. Por le ta testojmë. Nuk duket aq e rrecëshme në paletë. Për këtë paletën e Flormar, mendoj se ngjyrat e para janë goxha të pigmentuara dhe janë të mira, por dy ngjyrat e fundit kanë një problem në pigmentim, pasi kur i sfumon, duket sikur janë njëta ngjyrë, nuk kanë asnjë ndryshim nga njëra tjetër. Vazhdoj me tonet e syve të formatit tek. Duket goxha mirë e pigmentuar. Diçka që kam vënë me tonet me shkëlqim është që mund ta lagni pak furçën me ujë, ta prekni dhe atëherë do bëhet akoma më shkëlqyese. Por një alternativë edhe më mirë se ujë është një makeup fixer, të cilit mund ta spruconi te furça, ta lyeni furçën me tonin e syve, ta vendoseni në sy. Unë kam zgjedhur këtë makeup fixer nga Flormari dhe mezi po presh ta provoj. Këndshëm. Duket si lak flokësh. Wow, e pas ka dhe kap pakun, si lak flokësh, wow. Kjo është shumë agresive për të hedhur në fytyrë. E ka dhe erën si lak flokësh. Po lak furçën. Po depozitohet më shumë pigment në sy, kështu që është gjë e mirë. Tani do të vendos ngjyrën e zezë vetëm në cepin e syrit për pak definim. Duket goxha e pigmentuar.
do të përdor dhe pak nga kjo paleta dhe njëherë të pjesa poshtë vetës për të shkëllqyër pak. Kam zgjedhur këtë panelin nga Golden Rose, ka vetëm një problem. Shkruan Black Eyeliner, që do me thënë paneli zi, dhe nga ana tjetër shkruan Perfect Lashes, që do me thënë qërpik perfect. A është panel apo është qërmej? Është panel! Okej. Është gjithë këtë panel dhe ka një majë mikroskopike. Pas kësaj do të vendos pak nga lapsi Essence për nda syrit për t'i dhënë pak definim. Ky laps kushton 1500 lekë të vjetra dhe është i formatit kajal, që do me thënë është i butë dhe supozohet të ketë shumë pigmentim dhe me sa duket ka. Tani le të vazhdojmë me qërpikët. Hapi i parë është kjo gjë e frikshme. E kam blerë në supermarket për rreth 23.000 lekë. E kam shumë dëshime a duhet ta përdor këtë apo jo. Gjeta një mënyrë shumë të çuditshme për ta provuar, do mi presi qërpikët apo jo. Në flokët. Le të shpresojmë që kur ta hap dorën prapë të kem qërpikë. Dhe i kam të gjithë qërpikët nëse. Për email kam zgjedhur këtë emailin e Essence, All Eyes On Me. Nuk e di se sa një email 2000 lekësh mund të jetë waterproof në të vërtetë. Kimikati gjallë. Tani do të vazhdojmë me qërpikët falco, janë këta. Kanë kushtuar rreth 4000 lekë të vjetra. Ka kaq pak qërpik dhe kaq shumë kuti, wow. Ky është një recip. Unë kam ndërmend t'i ruaj sytë e mi për shumë vite. Kështu që për të ngjitur qërpikët kam zgjedhur të ngjitsin këto duo, është shumë herë më i besueshëm. Tani hapi fundit janë buzët, kam zgjedhur këtë lapsin nga kjo firma e çuditshme gjermane. Dhe buzëkuqin nga Golden Rose e kam marrë në prishur. A e ka prekur dikush apo e preka unë tani ndërkohë që po hapja? Le të mos marrim herpes. Dhe produkti i fundit fare është ky fiksuesi i make-upit që përmenda edhe pak më parë. Ky produkt kushtonte 6000 lekë, tani unë vras mendje si mund ta hedhësh këtë gjë në fytyrë. Po sulmoj veten. Kimikate, digi sëtë. Kjo është të mërshme. Funksionon kundër agresorëve të rrugës. Ky është e luku që kryova për sot. Mund të themi që disa produkte ja vlenin dhe disa produkte nuk më pëlqyen dhaj shumë. Mos harroni të më lini mendimin tuaj në komente, të bëni like dhe subscribe. Dhe në qofë se keni sugjerime, me zi presi dhe gjoj. Faleminderit dhe shihemi herë tjetër. Paqen.